Reshje intensive shiu në të gjithë vendin, në disa qytete pati përmbytje masive. Situata më problematike ka qenë në Vlorë ku u dëmtuan biznese ndërsa u paralizua lëvizja e mjeteve. Disa persona të bllokuar u ndihmuan nga shërbimi zjarfikës. Kryeministri Edi Rama la spitalin këtë mëngjes, një ditë pasi u nënshtrua ndërhyrjes kirurgjikale me metodën laparoskopike. Mjekët thonë se kreu i ekzekutivit është në gjendje të mirë shëndetësore. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka deklaruar se në protestën e 7 tetorit do të bllokohen të gjitha rrugët e kryeqytetit, ndërsa ka theksuar se mosbindja civile do të përfundojë vetëm me krijimin e qeverisë teknike. Gjykata e lartë ka vendosur që më datën 15 tetor të shqyrtoj kërkesën e Ervin Saljanit për pezullim të dënimit një vit burg. Avokatët kërkojnë që përveç dënimit të shmanget edhe heqja e mandatit të deputetit. Udhëheqësi suprem i Iranit Ali Khamenei ka paralajmëruar sulme të tjera ndaj Izraelit nëse vendi i tij provokohet. Ai theksoi se ofensiva e fundit me raketa ishte ndëshkimi më i vogël ndaj kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu. Kombëtarja shqiptare do të ketë disa mungesa në dy takimet e radhës të Ligës së Kombeve, ndaj Çekisë dhe Gjorgjisë nuk do të jenë Manaj dhe Broja, ndërsa në dyshim është Gjimshiti, thirret për herë të parë Adrion Pajaziti.